sa po na kanë ardhur automobilit që kishin porositu për këtu tek dhoma e pritjes, si që thasht dhe në vlogun e kaluar. Unë të ju tregoj se si duket tani dhoma e pritjes dhe se si do transformohet, le të themi. Kemi blerë në fakt një 2-3 gjëra kështu, sepse këto gjërat që janë, kanë kohë që i kemi dhe nuk kanë qenë të reja, do me thënë, dikush që ka qenë, është një vajzë për para nesh që jeton të kjo shpia, dhe kur i morëm shpinë, kishte edhe mobilit që i blem dhe i lam ashtu si qishin, por tani ka ardhur momenti që ti ndrojmë. Dhe kërkoj shumë ndjes për gjendjen time kështu, por kam gjithë ditë sot që jam marrë me punë të shtëpisë dhe thashë tani të merrem të montojmë këto gjërat që të mbarojmë të kemë të gjitha në rregull. Dhe gjëja para që do ndryshojmë është kjo mobilja këtu. Në fakt kjo nuk është një mbajtëse televizori, ka qenë një mbajtëse pucësh dhe ne e kemi vendosur kështu. Dhe kemi marrë diçka më të madhe që do ta shikoni më vonë. Dhe gjëja tjetër është kjo tavolina këtu. Në fakt tavolina nuk është se është e keqe. Është okay, lëviz pak, dhe më thënë sikur u ka çmontuar pak, por nga që kemi marrë këtë mobiljen e televizorit të madhe, tavolina është goxha e madhe për dhomën që është këtu, që nuk është e madhe, është e vogël. Nuk ngel shumë hapësirë dhe kemi marrë një dy tavolina nga ato rrumbullaket që do t'rregoj gjithsesi çdo gjë në fund. Dhe tani do vazhdojmë që të montojmë këto që sepse besoj që do marrin goxha kohë dhe të mbarojmë sa më shpejt. Keni ardhur në kanalin tim. Dje hapa kamerën shpejt dhe nuk munda të filmoja shumë sepse u morëm me montimin e disa gjërave si që pat dhe u bë vonë dhe nuk filmova më, por gjithsesi sot vendosa të hap kamerën sërish dhe t'ju tregoj se si ka dalur kjo dhoma e pritjes me ato ndryshimet e vogla që bëm dje. Nuk është se kam në plan ndonjë gjë për të bërë, sepse koha nuk është të shumë e mirë, por gjithsesi do shohim. Po mundohem që kur flas të shikoj këtu drejt kamerës, sepse më kishte shkruar edhe një nga vajzat që më ndjek në komente, që do të thënë unë shikoj gjithmonë këtej, sepse është ajo pjesa e ekranit ku shikoj veten. Më duket sikur dhe ju shikoni njësoj dhe automatikisht shikoj gjithmonë andej, por tani do mundohem që të shikoj drejt. Gjithsesi tani do marr që të tregoj rezultatin se si ka dalë kjo pjesa e dhomës. Kërkoj shumë ndjesë në fakt, ndoshta nuk do të dëgjohem dhe shumë mirë, sepse këtu përballë nesh po bëjnë disa punime dhe për fat të keq, edhe pse i kam mbyllur dritaret të gjitha, sado ngjohen pak zhurma. Ja, pra kështu duket dhe kjo dhoma e pritjes. Kjo është mobilja që munduam dje, një mbajtëse televizori kështu. Me vendosur këtë Xboxin, këtu kemi televizorin dhe këtu kam vendosur këto gjërat kështu, sepse nuk doja që ta ngarkoja me shumë gjëra. Dhe duket kështu dhe aty poshtë kam vendosur disa libra, disa gjëra kështu. Dhe kështu duket kjo mobilja, e kam bler tek Jus. Dhe shtu kemi dhe këtë pjesën këtu, ky është tapeti që ju kam treguar në vlogun e kaluar. Këtë tapetin e mora tek Poco. Këto dy tavolinat i kam marrë po tek Jusk dhe këtu kam vendosur një vazo me lule, një aromë, qiri dhe këto dy zbukurimet e vogla. Dhe ky divani është po i njëjti. Këtë pjesën këtu kam vendosur këtë lullen, gjithashtu kam vendosur dhe këtë pasqyrën. Dersa tek ky krahu tjetër kam vendosur këtë tavolinën e vogël. Kështu duket e gjitha. Normalisht ka dalë shumë herë më mirë se si që ishte më përpara dhe
Besoj që nuk do të ngarkoj më shumë, do të le me kaq. Dhe tani unë do marrë që të bëj drekën, sepse po shkon orari i drekës. Dhe në qoftë se mbas dite besoj mund të bëjmë ndonjë xhiro diku këtu, edhe pse koha nuk është shumë e mirë, por besoj që do dalim diku dhe gjithsesi unë do ju marr me vete. Tjetër e vlogut. Kishe pat në tje dolëm. Në fakt nuk dolëm për të blerë diçka, por dolëm për të mbaruar punë me disa letra, me disa gjëra dhe ndaluam në për disa dyqane dhe mora një dy gjëra. Ndalova tek Tiki Max dhe aty mora thjesht dy gjëra. Mora këtë bluze. Kështu, këtë bluzën Adidas dhe gjëja tjetër dhe e preferuara ime janë këto syzet. Janë të thjeshta, të zeza dhe vinë kështu. Këto kushtonin ishin ofertë sepse kishin bërë shumë ullje dhe këto kushtonin 16 euro. Janë nga kjo marka Polar dhe janë të thjeshta të lezetshme. Gjëja fundit që kam marrë, të nuk e kam marrë tek Tiki Max, por këtë e kam marrë tek HM-ja. Është ky vadi i thjesht. Kushtonte 9 euro, nga 20 euro, nga 21 euro, 9 euro. Dalova edhe tek Rossmani. Dhe këtu kam marrë disa gjëra. Disa gjëra për shtëpi. Kam marrë këtë ilaçin për të larë sobën. Këtë pluhurin anti-kalkar për lavatriqen. Dhe gjithashtu këtë që është si uthull, fakt është uthull, që t'i hedh lavatriqes bashkë me këtë anti-kalkar, sepse e pastron më mirë, kështu kam dëgjuar. Një kështu spray me aromë për, unë fakt e përdoj për divanin që e hedhë kështu sipër që të mbaj aromë të mirë dhe ashtu dhe një aromë për ambientin, një nga këto atak për thojnët sepse sot do marrë që të bëj thojnët dhe do nuk ishë atak dhe më duhet. Për Rossmani më dhan dhe këtë concealer nga Rival Love Me. Nuk e di të zapërvoj. Dhe gjëja fundit mora këto bojat për flokët. Në fakt, kjo është hera dytë që unë do ly flokët, dhe përthamë këta herë do ly vetë, sepse kur ishe në Shqipëri, unë flokët i kisha pak si me disa si punë fiesh këshu bjonde, dhe kur ishe në Shqipëri, i lyeve të gjitha, dhe bëra një ngjyrë jo të zezë, por një ngjyrë pak a shumë një kafe erë, do më thë një ngjyrë e mbydhur. Dhe gjithashtu mora të Rossmani po të njëjtën tonalitet pak a shumë. Tani do marrë që të vendosë këto gjëra në përvende dhe mbas këtyre do marrë direkt që të lyë flokët. Dhe rezultati i flokëve kështu duken, e më thënë është një ngjyrë e errët, por nuk është një ngjyrë e zezë, thjesht vjen pak më errët si ngjyra që unë kisha. Fakt kjo është hera parë që unë i errësoj flokët, sepse zakonisht ngjyra ime natyrale është një ngjyrë kafe. Ajo boja ishte, nuk e di, më duk okej, jo keq. Por herës tjetër do provoj diçka tjetër, në fakt ishte hera parë që unë i bëja vetë. To janë dhe thonjt,
që bëra, për kështu të thjesht, një French i thjesht. Qënë gjithmonë këj modeli French, dhe këtë rral ka vendosët që të bëja këtë formën pak me maj, se zakonisht bëja të formën 4 ore. Tani kam bërë pak make-up, por shumë pak, do marrë që të dalë pak, thjesht të marrë pak ajër, sepse nuk është në një kohë mirë shumë ngrohtë, por të pak të nuk për bjerë shi, dhe do të marrë të vishëm dhe të dalë. Kam veshur këtë jumpsuit, është me te vjen me të gjata, dhe këtu vjen kështu si punë japoneze, është komplet i zi, dhe nga që është pak freskët për jashtë, marrë që të vesh këtë si punë gjaketet. Përshëndetje nga një ditë tjetër. Tani është orar dreke dhe do të them pas dreke është ora 2. Dhe do bëhem gati, do bëj pak make-up sepse do dal, nuk është se kam vendosur se ku ose çfarë do bëjmë, por thjesht kisha dëshirë që të shkonim në bowling, por nuk e di nëse të ketë orare të lira, do të thënë vendi të lira. E hapte nga ora 3, do të thënë ishte hapur që nga ora 3. Kështu që do dalim një herë të shohim se nëse bëjmë diçka tjetër ose ikim aty. Dhe tani do bëj pak make-up, përgatitur fytyrën me kremrat, me skincare, kam vendosur kremën e diellit dhe tani do vazhdoj që të vendos gjërat e tjera. Tani do vazhdoj që të vendos këtë primerin që mora tek Douglas nga Elf Cosmetics dhe e kam përdorur një dy herë dhe është goxha i mirë për fytyrën time që është pak pak e ndryshme. Është okay dhe thahet tamam dhe make-upi, domethënë pudra mban shumë mirë. Outfiti është ky, kam veshur këtë kropin e bardhë të thjesht dhe këto tuta të blu kështu deri tani, mbi kështu deri fund këmbë me këtë pjesën e bardhë këtu. Por nga që bën freskët, do vesh këtë këmishën. Kjo këmisha është nga North Face dhe e kam bërë tek një dyqan këtu vintage në Gjermani. Dhe këtë do të vendosi për do marrë dhe këto syzet që ju tërgova dje që kisha blerë tek Tiki Max dhe marrë të heqë të etiketën. Endosa dhe këto unazat. Kemi ardhur këtu tek një fest, nuk ikëm më tek bowling sepse menduam të ikim një ditë tjetër kur të jetë koha pak më mirë, por është një fest këtu tek një qytet afër nesh dhe në fakt ka shumë njerëz, ka muzikë dhe kështu si pun barake që shesin për të ngrënë dhe për të pirë. Po bie pak shi, pika pika të vogla dhe po bën shumë ftohtë, kështu që nuk e di se sa gjatë do rrim akoma. Sa po morëm diçka për të ngrënë dhe për pak do ikim besoj në shtëpi. Sa po më arriti një pako nga Temu që kam porositur. Në fakt kam porositur pak gjëra, jo shumë, por doja më shumë që të provoja si ishin materialet nga Temu, sepse kam parë shumë vajza që porosisin tek Temu. Në fakt kam porositur shumë pak gjëra që të t'ju tregoj tani. Gjëra parë është kjo bluzja. Në fakt
fakt nuk është tamam bluze, vjen thjesht nuk e di nëse e keni parasysh që mbulon thjesht këtu përpara dhe poshtë mund veshësh në një bluzë tjetër ose karatiere diçka tjetër dhe me krah të gjatë dhe ka këtë ndërthurjen kështu. Gjan ok, vetëm se vin pak erë të rënd dhe duan larë. Gjë tjetër është gjithashtu një bluze dhe kam porositur këtë bluzen kështu. Pëlqeu kjo bluze kështu e Brazilit dhe thashtë të provoj sepse ishte kushtonte dhe shumë pak. Kam porositur një palë syze. Duke në kështu. Kjo modeli kështu, nuk e di. Unë e kam parë shumë për të krijuar ndonjë outfit edhe diçka që mund të shkoj me këto në këtë model në syzeve kështu, ishit kushtoni duke tek 2 euro. E gjë e fundit që kam porositur janë këto shapka. Dhe janë këto kështu. Dallohen që janë plastik normalisht. Unë do t'i provoj tani në qofë se më bëjmë. Dhe duken kështu. Shapka qenë kënë gëgja të rehatshme, nuk janë të bezdishme, por do t'i shikoj në vazhdim kur ti vesh që ti mbaj për një kohë pak më të gjatë. Kështu pare disa kohësh të një nga këto aplikacionet online që shesin në kështu produkte, nuk mbaj më në qofë se tek Amazon apo diku tjetër një nga këto aplikacionet. Ishte një, më shisë një kështu box që varjoni nga 1 euro tek 30-20 diçka tjilë dhe pa të marrë një box diku tek 5 euro e 90, 6 euro diçka tjilë. Është ky, ka disa gjëra brënda që janë të lezeqme. Gjë e parë është kjo për këtu lexon astronaut, nuk e di funksionin, se që funksioni ka, por në që se godet kështu tek dora, bën drit. Nuk e di. Nuk e di se për qëfar shërben kjo. Ose nuk tjetë thjesht një kështu si simbol. Është dhe një nga to lampat që tjep atë efektin përëndimit. Është shumë si punë robotik, kjo vendoset në prizë dhe bënët e si dritë përëndimi. Normalisht që janë produkte made in China të gjitha. Një nga këto që e vendosë në makinë për të karikuar telefonu. Është dhe kjo gjëja kështu. Kjo besoj duhet vendosur në prizë ose të kajo koka karikusit dhe bën dritë, kjo duhet bëj si dritë. Nuk e ti do të aprovoj këta. E gjëja fundit është një wireless headset nga këto si pun kufish për të folur në makin. Do të hap tani. Është kjo kështu. Nuk e ti në qohë se të funksionoj apo jo. Ka dhe këto karikuse në vetë. Gardoj dhe momenti që unë të mbyll këtu këtë video, shpresoj shumë që të jeni kënaqur dhe të lutesha shumë që të më bëni një subscribe dhe të shihemi në video në radhës.